Jet Bank është banka më e re e licencuar në Shqipëri dhe synon të operojë tërësisht në mënyrë digjitale, pa deg tradicionale. Themelimi i saj është bërë korrik 2025, fillimisht me aksioner të vetëm izraelitin Dan Avishai. Banka e Shqipërisë dha miratimin paraprak për licencimin më 3 dhjetor 2025, ndërsa licenca përfundimtare u miratua më 25 mars 2026. Mirë po, përpara marrjes së licencës përfundimtare ndryshoi edhe pronësia e bankës. Më 26 janar 2026, Avishai ja transferoi të gjitha aksionet kompanisë hollandeze Jet Holdings BV, e cila u bë pronarja e vetme e Jet Bank. Aksioneri kryesor i holdingut holandez është kompania shqipriote Constadora Ltd me 71.52% të aksioneve. Pikërisht në fazën e themelimit dhe ngritjes së kësaj strukture shfaqet Oliver Hemer. Ky i fundit është një nga 3 anëtarët e bordit themelues të Jet Bank dhe drejtuesi Jet Holdings, është identifikuar nga FinTelegram si drejtor menaxhues dhe pronar përfitues i GRF Europe, ishte kompani që sipas FCA-s zotëronte dhe operonte 4XFX. Platforma u shpall e pa autorizuar nga rregullatorët britanik dhe irlandez, ndërsa FinTelegram e ka denoncuar si një skemë mashtruese brokerimi. Historia e Hemerit verifikohet nga regjistri estonez, ku ai del si ish antar i bordit dhe figurë kryesore e GRF Europe. Më 18 prill 2019, autoriteti britanik i sjelljes financiare FCA deklaroi se 4XFX zotëroi dhe operoi pikërisht nga GRF Europe OU. Autoriteti britanik paralajmëroi se 4XFX po ofronte ose mund të ofronte shërbime financiare në Britaninë e Madhe pa autorizim dhe se shënjestronte qytetarët britanik. Klientët e saj nuk mbroheshin nga skema britanike e kompensimit. Më 5 shkurt 2020, edhe Banka Qendrore e Irlandës e përfshiu 4XFX në listën e firmave të pa autorizuara. Autoriteti irlandez deklaroi se platforma nuk kishte leje për të ofruar shërbime investimi dhe kujtoi se ofrimi pa autorizim i shërbimeve financiare që kërkojnë licencë përbën vepër penale. Por roli i Hemerit nuk kufizoi tek administrimi formal i një kompanie. Sipas FinTelegram, Hemer ishte si drejtor menaxhues dhe pronar përfitues i GRF Europe. Sipas dokumenteve, Hemer kishte firmosur edhe një marrëveshje me kompaninë afrikano-jugore Rapid BO, e cila do të siguronte marketingun dhe përpunimin e pagesave për 4XFX. Marrëveshja parashikonte që Rapid BO të kërkonte klient për platformën, të shërbente si përfitues e pagesave të tyre dhe të merrte komisionin për 6% të fondeve të paguara. Pas publikimit, kompania afrikano-jugore ndërpreu bashkëpunimin. Pak më vonë u mbyll edhe faqja e 4XFX, ndërsa fondet e mbetura do t'u ktheheshin klientëve. Dokumentacioni i mbledhur për 4XFX ju vu në dispozicion edhe fushatave të European Funds Recovery Initiative, EFRI, organizatë që përfaqëson viktima të mashtrimeve financiare dhe kërkon rikuperimin e këtyre fondeve. Sipas dokumenteve nga FinTelegram, Hemer nuk kishte rol periferik. Ai identifikohej si drejtues dhe pronar përfitues i GRF Europe, firmëtar i marrëveshjes me Rapid BO dhe person me autoritet mbi llogarinë bankare të kompanisë. Sipas kësaj analize, edhe rolet historike të një drejtuesi duhet të vlerësohen gjatë procesit të licencimit të një banke kur lidhen me raportime negative, probleme rregullatore, rrezik për pastrim parash apo rrezik reputacional. Sipas raportimit, klientë të mparshëm të X-Trader FX dhe Safe Markets ishin kontaktuar nga 4XFX dhe ishin nxitur të vazhdonin investimet në platformën e re. Personat që i kontaktonin dispononin të dhënat e klientëve dhe përdorin të njëjtat metoda agresive komunikimi. Kjo vijimësi nuk provon se 4XFX ishte juridikisht në pronësi të Gal Barak, por tregon se platforma tentonte të merrte klientët e rrjetit të mparshëm, ndërsa sipas FinTelegram, operatori i saj drejtohej dhe zotëroi nga Oliver Hemer. Gal Barak, i njohur si ujku i Sofjes, u dënua në Austri me 4 vite burg për mashtrim të rënd dhe pastrim parash. Në një letër të datës 16 shtator 2019, të dërguar nga EFRI dhe Accelerate GmbH pranë prokurorisë së Amsterdamit dhe autoritetit holandez të tregje financiare, kjo organizatë deklaronte se kishte regjistruar më shumë se 1300 investitorë të dëmtuar, me humbje të raportuara mbi 22 milionë euro. Vetëm 250 prej tyre i kishin dhënë EFRI-t prokur për të ndjekur pretendime për rreth 6.9 milionë euro kundër Gal Barakut dhe kompanive të lidhura me të. Në letër përmendeshin X-Trader FX, CryptoPoint, Safe Markets, Get Financial, Golden Markets dhe Option Stars Global. Këto janë pretendimet e EFRI-t të paraqitura pranë autoriteteve holandeze dhe jo një vendim i autoritetit holandez të tregjeve financiare kundër Oliver Hemerit. Letra nuk e përmend Hemerin me emër. Rëndësia e saj qëndron në dokumentimin e përmasave të ekosistemit të mashtrimeve forex dhe të kanaleve financiare, ku u përfshin edhe fushatat për rikuperimin e fondeve të klientëve 4XFX. Pikërisht Oliver Hemer u shfaq në korrik 2025 si një nga 3 anëtarë të këshillit të administrimit të Jet Bank, për krah ai Dan Avishai dhe Rami Solomonit. Hemer rezultonte njëkohësisht drejtuesi Jet Holdings BV, kompanisë holandeze që më pas bleu 100% të aksioneve të bankës shqiptare. Dokumentet e tetorit 2025 e paraqisin Hemerin si drejtor me të drejtë individuale për faqësimi. Ai u largua nga këshilli i administrimit të Jet Bank më 12 nëntor 2025. Vetëm 21 ditë më vonë, më 3 dhjetor, Banka e Shqipërisë dha miratimin paraprak për licencimin e bankës. Por pas publikimit nga FinTelegram, studioja ligjore shqipriote, Mik
Michael Kiprino reagoi në emër të Jet Holding BV. Avokatët kundërshtuan mënyrën se si ishte paraqitur çështja dhe mohuan se Jet Holding apo Jet Bank zotërohen, kontrollohen, financohen ose ndikohen nga persona të përfshirë në veprimtari kriminale, nga interesa të fshehura apo nga fonde të paligjshme. Sipas tyre, pronarët përfitues të bankës janë persona me reputacion të mirë, janë deklaruar pranë autoriteteve përkatëse dhe janë verifikuar gjatë një procesi licencimi disa mujor. Për Oliver Hemerin, përfaqësuesi ligjor të Jet Holding, deklaruan se ai nuk ban aktualisht asnjë funksion në Jet Bank apo në shoqëritë e lidhura me të dhe se ishte larguar përpara licencimit të bankës. Sipas këtij qendrimi, Hemer kishte ofruar historikisht shërbime përfaqësimi dhe sekretarie me pagesë për kompaninë në Kipër, ndërsa përfshirja e tij kishte qenë historike dhe jo operative. Por përgjigjja e avokatëve nuk rrezon dokumentet mbi rolin e mëparshëm të Hemerit. Ai ishte antar formal i Këshillit të Administrimit të Jet Bank dhe drejtor me të drejta individuale përfaqësimit të Jet Holdings. Përpara kësaj, ishte identifikuar nga Fin Telegram si aksioner, antar bordi dhe pronar përfitues i GRF Europe, kompanisë që FCA identifikoi si pronare dhe operatore të 4XFX. Ajo që provohet është më kufizuar, por serioze. Një antar i bordit themelues të bankës dhe drejtuesi i holdingut që do të bëjë pronar i saj, kishte mbajtur më herët rolin e drejtuese dhe pronësia në kompaninë që operonte 4XFX. Dokumentet nuk provojnë se Hemer ka transferuar në Shqipëri para 4XFX apo se Jet Bank është financuar nga kjo platformë. Nuk rezulton gjithashtu një vendim penal personal ndaj tij për veprimtarinë e GRF Europe, por historia e tij ngre pyetje nëse lidhet me GRF Europe dhe 4XFX u deklaruan dhe u morën në konsiderat gjatë verifikimit të reputacionit, integritetit dhe rrezikut reputacional. Çështja nuk është vetëm nëse Hemer vazhdon të ishte në bord ditën kur u dha licenca përfundimtare. Pyetja është nëse Banka e Shqipërisë, në këtë rast guvernatori Gent Seko, e verifikoi të gjithë këtë histori përpara se të jepte miratimin paraprak, vetëm 21 ditë pas largimit të tij. Linja Hemer 4XFX nuk është lidhja e vetme e drejtuesve të strukturës së Jet Bank me kompani të prekura nga masa apo paralajmërime rregullatore. Aksioneri kryesor i Jet Holdings është Constador Ltd, kompani qipriote që zotëron 71.52% të holdingut holandez. Në dokumentet qipriote, Louis Grant Silver figuron drejtori Constador dhe ka përfaqësuar gjithashtu Jet Holdings në kontratën për blerjen e bankës dhe në vendimet kryesore për rritjen e kapitalit. Në të njëjtën kohë, Silver figuron drejtor aktiv i Ford Trade Limited në Britaninë e Madhe prej 11 marsit 2024. Ford Trade ishte vendosur në alarm nga autoriteti shqiptar mbi qyryes financiare më 27 dhjetor 2018. AMF-ja deklaroi se kompania që operonte nëpërmjet fordtrade.com dhe ofronte instrumente financiare në tregun shqiptar nuk ishte licencuar për të ofruar shërbime investimi në Shqipëri. Çdo komunikim nëpërmjet telefonit, emailit apo mjeteve të tjera që përfaqësonin ftesë ose marketing për të investuar në platformën online me emrin Ford Trade është i jashtëligjshëm, thuaj në paralajmërimi zyrtar. Gjithashtu, AMF-ja deklaronte se ishte në komunikim me institucionet ligjzbatuese për ndalimin e aktivitetit të shoqërive të palicencuara. Silver nuk ishte drejtori Ford Trade Limited në momentin kur AMF publikoi paralajmërimin. Ai u emërua në mars 2024, por vetëm 19 ditë përpara emërimit të tij, rregullatori kanadez CIRO kishte përfunduar procedimin disiplinor kundër Ford Trade Canada Limited, pjesë e të njëjtit grup ndërkombëtar. Ford Trade Canada u gjobit me $2 milion kanadez, u ngarkua me $100.000 shpenzime dhe ju vendosën kushte shtesë. Kompania kishte pranuar gjithashtu të paguante $703.4 mijë për klientët me ankesa të pazgjidhura dhe të krijonte një fond për $6 milion amerikan për klientët që kishin pësuar humbje dhe plotësonin kriteret e kompensimit. Sipas CIROS, Ford Trade Canada kishte dhënë rekomandime të ndaluara për kontrata CFD ndaj klientëve të vegjël dhe pa përvojë, megjithëse ishte regjistruar vetëm për ekzekutimin e urdhrave. Kompania nuk kishte ngritur një sistem të përshtatshëm mbikëqyrje dhe nuk kishte ruajtur dokumentacionin e kërkuar. Ford Trade Canada dhe Ford Trade Limited janë persona juridik të ndryshëm. Kompania britanike ku Silver figuron drejtore është autorizuar nga FCA, por vetë Ford Trade i paraqet kompanitë britanike, kanadeze, qipriote dhe australiane si pjesë të njëjtit grup ndërkombëtar. Masa ndaj subjektit kanadez përbërjedhoi pjesë të historisë rregullatore të grupit dhe jo një sankcion personal ndaj Silverit. Kështu, në strukturën që mori kontrollin e Jet Bank shfaqen dy linja të veçanta. Në njërin anë Oliver Hemer rezulton nga regjistri si ish antar bordi dhe aksioneri GRF Europe, ndërsa Fin Telegram e identifikon edhe si pronar përfitues të kompanisë që operonte 4XFX. Nga ana tjetër, Louis Grant Silver figuron drejtori Ford Trade Limited dhe i Constador, aksioneri kryesor të Jet Holdings. Më 26 janar 2026, Idan Avishai transferoi të gjitha aksionet e Jet Bank kompanisë Jet Holdings për $972.000 lekë dhe më 23 shkurt kapitali u rrit në $1 miliard lekë ose rreth €10 milionë. Më 25 mars 2026, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë miratoi licencën përfundimtare. Pikpyetjeve mbi personat ushtohen edhe ato mbi financimin. Në fund të vitit 2025, Jet Bank kishte financuar me $92.7 milionë lekë nga Leader Capital Service Limited, ndërsa dokumentet e shqyrtuara nuk identifikojnë pronarin përfitues, jurisdiksionin dhe kushtet e plota të financimit. Jet Tech, kompania motor e bankës, deklaronte 106.6 milionë lekë të ardhura të përdoruritura nga Jet Bank, megjithëse kishte vetëm 2 punonjës. Ajo kishte gjithashtu 125.8 milionë lekë hua nga një palë lidhur e emërtuar
shkruar gjatë BV Holding. Duhet theksuar se kjo e fundit operon në Durana Tech Park, parku i parë digjital në Shqipëri, i cili përjashtohet nga taksa. Asnjë prej këtyre dhënave nuk provon se kapitali Jetbank vjen nga 4XFX, rjeti Galbarakut, Fortrade Canada apo ndonjë veprimtari tjetër e palicencuar. Por dokumentet provojnë se personat që morën role formale në bank dhe në holdingun e saj kishin histori të rëndësishme në kompani të prekura nga paralajmërime, denoncime dhe masa rregullatore. Një nga pyetjet që është ngritur për guvernatorin e Bankës së Shqipërisë është nëse gjatë procesit të licencimit u administruan lidhjet e Hemerit me GRF Europe dhe 4XFX, materialet për rikuperimin e fondeve të klientëve, paralajmërimet e FCA-s dhe Bankës Qendrore të Irlandës, paralajmërimi i autoritetit të mbikëqyrjes financiare për Fortrade dhe masa $2 milion ndaj kompanisë kanadeze të grupit. Mbyllja e 4XFX nuk e mbyll pyetjen se si drejtuesi dhe pronari përfituesi operatorit të saj kaloi nga një platformë denoncuar si skem mashtrime Forex në strukturën themeluese të një banke të licencuar nga Banka e Shqipërisë. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.